Shikues e Vizion Plus, përshëndetje. Do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Vendi ynë ditën e sotme u ndikua nga masa ajrore të paqëndrueshme. Moti i përgjithsisht ishte i vranët me reshe shiu dhe shtrëngata. Reshet e dëborës përfshin të gjithë zonat malore dhe lartësitë kodrinore. Era ka fryrë me drejtim nga juglindja dhe verilindja me shpejtësi mesatare 12 metra për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 4 deri në 5 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga minus 4 deri 3 gradë Celsius, në zonat e ulta nga minus 1 deri 12 gradë dhe në bregdet nga 3 deri 12 gradë Celsius. Përse i përket ditës së hënë, do të ndikojnë masat ajrore të paqëndrueshme. Moti do të jetë i vranut, reshjet e shiut dhe shtrëngatat do të jenë të pranishme. Dëbora do të jetë dobët dhe do të përfshi lartësitë mbi 400 metër. Era do të fryrë me drejtim nga juglindja dhe verilindja me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metër për sekond, ndërsa përgjatë vijës bregdetare dhe në Polugina, era do të fitojë shpejtësi deri në 10 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i lartë, i forcës 3 deri në 4 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga minus 5 deri 6 gradë Celsius, në zonat e ulta nga minus 1 deri 12 gradë dhe në bregdet nga 3 deri 12 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ai do të ndikohet nga kalimi një qendre të presionit të ulët atmosferik me vendodhje në detin Adriatik. Ndikimi i saj do të sjellë reshe shiu dhe dëbore gati në të gjitha vendet. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e Europës verilindore, gazaj lindore, do të përfshihet nga moti ftohtë me reshe shiu dhe dëbore. Në mesdhe do të ruhet paqëndrueshmëria dhe në pjesën tjetër do të ketë ndikim të masave ajrore të qëndrueshme të cilat do të sjellin mot me diell dhe vranësira deri mesatare si edhe temperatura dimrore. Këtu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë më takofshim.